Qyre asaj dhe, xhiruan ne ka ajo pjesa ne ka kani kësaj dhe që e këshin. Që ajo pjesa aty, që rruga. Që këne ka nika? Që rruga aty për pjesë. Ka ajo e, që shi thojnë aty. Ka qaj rruga, qaj rrethi i betunit. A mujnë që të me, në shta onë që ke derë që s'besoj? Po qaj, ja, mund është edhe me konë aty, s'ka kërkush të, për shef. Hajt që të para manastirit, Basalil, ti bëj edhe një, dy, tre pyetje, thash të veti se Wallahi që dhe ti pi mbron shumë, po hajde që një kohë edhe Mimoza Kosori ka fol pak me Radojčićin. Ta ka lidhe Mimoza. Afro kamera, mos është. Mimoza ka folë të tjerë, ajo ka folë të tjerë, të kanë nejnë me ta, kanë bo biznese, kanë bo miliardera, milionera me Radojčićin. E sha thonë pak më herët jenë nuse ja... Jo, s'kam gjone me Mimozën, as me veven. Ka absolut heq. Ajo Mimoza edhe e vllaun e ka nuse, e ke po në... Pse nuse? E ke po në ato farë shtiklat në Amerikë. Qa kam lidhe unë me ta, s'kam atë kur farë lidhe. është me rëndësi, a Mimoza, a kush do qoftë që tu, e kanë bo shuhret këto mëne. E çka po thonë del natën? Që tu mbrojt Kosova. E çka po thonë del natën, vjen natën Radojčići, sa po beson ti? Nuk e besoj aty në punë. Jo, më që gjithë kush e ka një farë, e ka një studio mrapa, që e mund ajo studio heni herë, të atë hi, atë hi, atë po hi. Se me bo më hi, takohet me policinë e Kosovës, me djemtë e Kosovës, tani shko lidhur, ma mirë të po rri qëtu. Të s'pas ka as policë, as kurgjo? Jo, më çfarë policë, po këtu e këtu shyhret Zoti e ka bon të na unë. Po. Qëtu, unë po flas, edhe mos e harro. Këtu u mbrojt Kosova, këtu. Ta kanë mbrojt djemtë e Kosovës, djemtë tonë, policia e Kosovës. Naturisht, pa Amerikën s'kishë mujtë, edhe pa Anglinë. Me Amerikën mbrapa dhe me Anglinë. E me Anglinë, po pikërisht. Edhe e kanë çliru qafshën, asat... Po, vallaj, po, Janë konë edhe këta ish pushtetarët për pora, po se shlirun. Kanë pa bon për me ardhë, ja, ta kom thonë 100 herë, po ta tham apet, për me ardhë këtu, u dufke mi morë, u dufke mi morë një leje për Radojčići mi nru një kabëll të rrymës. E tash ti po vje këtu si zotni në kravat, pi thua muj me hinë kish. Po që kjo është? S'ke mujtë për pora. Po jo, korë. S'ke djallin e tha pak ma herë që s'mune. Mujna me pytë mi thonë, ban me hinë pak edhe mrena me xhiru. Ban aty, pse jo? A mundesh me vetë? Po, mëne. Dobar dan! Kako ste momci? Jel? Hteli smo da vas pitam, ili možemo posjetiti mu manastir, jel nema sad danas? Jesam, evo sad smo i mi došli sad ćemo. I gdje? Odlično. Ha? Sa po thotë Hasani? Po thot, nuk e di, po thot na vetë sa erdhëm edhe na. Po, a mujna me ime? Jo, jo, tha. Po. Se di, po thotë. Nëse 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 me rëndësi është. Nëse i këta për shembull, me vetë këtë djalin që më herët që tha. Që këtë djalin që më herët. A nema niko u manastir thotë. Çfarë po tha? Nema po thotë. Hvala puno. Izvini. Çfarë po tha? Jo, tha, s'o kërkush. Hajde.